أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله المدروع من القرآن قطان وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. لأنه كن أردروا أتفر تيتر بوس تأذروين الله المدروع من يسن شريتات تمات تأذروين الله المدروع من يسن شريتات تمات. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. فلندروي الله نما دروار بريتين ديم ذا فالي كركاي دشموي سسخاتا دروار تيتر ممريت بوس الله جل شانه جثاشتو دشموي ذا دكلاروي سسخا برسان تيتر إتلي مريتان تفاسوات بوس بيغمبيري صلى الله عليه وسلم i cili është vula e profetëve dhe i dërguari i fundit. Lusim Allahun e madhruar, ashtu siç na ka bashkuar në këtë vend, të na bashkojnë xhenetet e tij të larta në Firdausin e lartë. Padyshim se ajo e cila është duke ndodhur sot në botën islame edhe në gjithë globin, se ku gjenden muslimanët, ka një mbështetje apo ka një arsye që muslimanët të jenë në këtë gjendje të mjerueshme cilën jemi dëshmitarë dhe vetë na. Ndoshta nuk ka kohë apo nuk ka periudhë që ka pas musliman me emër më shumë se tani. Mirë po, rezultati i tyne apo forca e tyne gjder pasht nulje e sipër, gjder pasht ma e ullë. Nuk pakan atë krenarin cilin e kanë pas musliman të parë. Musliman sot me emër, me pamje, me fizionomit shumë, mirë po mirë po të pakt në vepra dhe në praktik të asaj që ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta nëse shohmë këto vitet e fundit ka pak a shumë ndonjë ringjallje, themi në thojza ringjallje të sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po prap edhe kjo ringjallje po është dyqysh si e zëmt, nuk po është ashtu si duhet me qenë, nuk pekohat efektin që duhet me qenë dhe atë krenarin që duhet me që pasë muslimant. Pra po është dishka e zëmët, nuk po është ashtu si që duhet me qenë dhe ashtu si që ishte më parë. Nëse marmë edhe shofëmë muslimant e sodit, në praktikën e tyne ose në pamjen e tyne, shofëmë se
ka një praktik sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është prezente, e shohim gjithë. Mirë po me gjithë këtë praktikën, prap rezultatet po mungojnë. Prap nuk po janë rezultatet e kënaqura ashtu siç do të më qenë. Pas gjithë kësaj analize dalmi se është një defekt, është një problem tek ne muslimanë. Patjetër, është një problem, një defekt që veprat tona nuk po kanë progres, nuk po ecin të para. E dimi gjithë se për më pranu një vepër tek Allahu i madhruar, duhet të plotësohen dy kushte. E para, sinqeriteti në Allahun e madhruar, dhe e dyta, që ajo vepër të jetë konform sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fillojmë nga e dyta. Si përfaqësisht shohmi se ka praktikë sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse e futëm në laboratorin e islamit del se ka sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atër pse s'po na pranohen veprat? Ku është defekti që na po thrasim rrugën Allahut të madhruar? Po mundohemi të japim atë maksimumin tonë që kemi dhe prap nuk po ka rezultate ashtu siç duhet më qenë. Pa dyshim se defekti kryesor i kësaj gjendje është sinqeriteti muslimanëve me Allahun e madhruar. Atëherë kur muslimanët kthehen me sinqeritet të pastër në Allahun e madhruar, atëherë Allahu i madhruar jep suksesin e vet. Është një cilësi që pa tjetër muslimon duhet pajisin me ta. Nëse dojnë, ecin për para me hapat sigur. Nëse dojnë që të kenë një rezultat në këtë dunjo, po dhe të fitojnë gjenetin Allahot në ahiret. Pa dëshim se është sinceriteti. Sinceriteti është cilësia që Allahu Gjellëshanu na ka urdhruar në Koran për ta. Sinceriteti është cilësia që Allahu Gjellëshanu i ka përshkru dhe i ka lavdru dhe i ka dhënë një siharisht të madhë atyre cilët e posedojnë këtë cilësi dhe ata cilët janë sinqert me Allahun e madhruar. Allahu i madhruar në Koran ka thënë: "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din." Dhe nuk ju urdhrua ata për tjetër pos që të adhurojnë Allahun e madhruar me një sinqeritet të madh. Të adhurojnë Allahun e madhruar me një sinqeritet të madh. Ky është një urdhër që Allahu i madhruar e ka dhënë për muslimanët. E dimi se Allahu njeriu e ka krijuar me një vetëm me një qëllim. Dhe ai është që të adhurohet Allahu i madhruar dhe mos shoqërohet askush në adhurim me ta. Ky është qëllimi që Allahu xhaleshanu ka kriju krijesat. Që të adhurohet Allahu i vetëm dhe mos shoqërohet askush me ta në adhurim. Nëse është ky qëllimi kryesor, atëherë Allahu i madhruar në ka porosit dhe në ka ordruar dhe në ka thirë që të kemi sinceritet. Në adhurim dhe çdo pun ton tjetës ton të përdiqme që kemi në raport me Allahu në madhruar. Nga se e tërë jeta jonë është e lidhë në raport me Allahu në madhruar. Si namazi, si mardhënje shëshërore, si mësimi, si edukata, si respektimi i tjerë, respektimi i prindrëve, çdo sen lidhet në raport me Allahu në madhruar. Nëse ti e bën atë vepër me sinqeritet për Allahun e madhruar, pa dyshim se ki pret edhe rezultat. Mirë po, nëse vepra jote, çfarë do koftë ajo, nuk është sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me sinqeritet në Allahun e madhruar, pa dyshim se ajo vepër është mango dhe jo e plotë. Jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thonë që veprat shpërblejnë sipas qëllimit. Dhe si cilit i takon ajo nësajt e asaj se qëfar qëllimi ka pas me Allahun e madhruar. Kjo del shumë qartë tek ne. Dhe më thonë ekspozohet një jetën tonë të përditshme shumë qartë. Nëse ne shohmi që nuk kemi rezultate në thirrjen tonë, nuk kemi rezultate në familjen tonë, nuk kemi rezultate në ibadetin tonë që e kemi, atër kjo del se kena marrë vetëm atë pjesë sa kena pas për hirtë Allahut të madhruar. E kena marrë vetëm ata që ka qenë për, me sinceritet për Allahun e madhruar, ndërsa pjesa tjetër ka shku hoqë, nga se nuk ka qenë për Allahun e madhruar. Sinceritet është qelësi dhe thirrja e çdo pejgamberve,
është baza që Allahu Gjellëshanuhu ka qush dhe pejgamber. Çdo pejgamber ka pas këtë cilësi. Ka qenë i sinqert me Allahu në madhruar dhe Allahu i madhruar ka qenë i sinqert me ta. Me pak fjalë, kuptimi i fjalës sinqeritet është që të përshtaten veprat e njeriu të jashtme me atë që ka të brendshme. Mos të dikush si se unë kam sinqeritet në Allahu në madhruar ndërsa veprat e ti ka krejt ndryshe. Jo, sinqeriteti me pak fjalë është të përshtatet del barës ajo që është në brendia jote me atë që është si përfaqen dhe në shfaqen tënde që e ki jashtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka të reguar në një hadith kutsi ku Allah i madhruar thot se ana aghna shurakaya anish shirk. Thot Allah i madhruar në këtë hadith kutsi thot që unë jam ai i cili e meritoj sinceritetin në çdo vepër dhe në çdo punë. Dhe ai i cili ndonjë punë të vetën personale apo në punën të vetën të përditshme e shoqëron Allahun me diçka tjetër, Allahu i madhruar në këtë hadith në ka treguar ka thënë që e lë atë dhe shoqëruesin e tij. Ose me fjalë tjera, e përjashtoj atë dhe shoqëruesin e tij. Nga se atë vepër nuk e ka bo për Allahun e madhruar, atë vepër e ka bo që ta shofin dikush tjetër, apo të rëgohet i dishëm, apo i mëshirëshëm, apo i sinqerët, ndaj dikush tjetër. Ibn al-Qayyim, Allah e mëshirof, thët, al-amelu bil-gajri l-ikhlas, wala iqtida, kal musafir. Ibn al-Qayyim, me të reguat sinceritetin e madhë që e ka, apo mi adhonat kuptimin e plot fjallës sinceritet, thot, el amelu bigajri i khulas, wale këtë dhe ke musafir jem lau gjarabahu, aramlen jem kulluhu, wale jem fa'uhu. Thot është, sikur puna një, puna pa sinceritet, dhe pa pasin pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, është sikur një musafir, një uthar, i cili ka marë, sikur një uthar i cili ka marrë me veti atë barën, atë peshën, apo ushqimin, apo ka ngarkuan ato rezervat e veta që ka dhe i dishka, e bartë atë dhe nuk përfiton kur gjë prej saj. E bartë dhe nuk përfiton kur gjë prej saj. Vepra pa sinceritet në Allahun e madhruar është vepër i cila nuk plecohet të ka Allahu i madhruar. Mënyrë që të pajisni me sinqeritet në Allahun e madhruar, pa tjetër se duhet dim rrugë, apo shkaqet, arsyet, cilat në qojnë deri tek sinqeritetin në Allahun e madhruar. Pre tyre përmendim dhe që është kryesorja, që ta dim madhërinë dhe madhështinë Allahut e madhruar. T'jemi të bindër, të meditojnë dhe t'jemi të bindër në meditim, se Allahu i madhruar në shefë në çdo situatë. E din më shëftën tonë, e din ato që kemi në zemrë tonë, e din ato që kemi mendje tonë. Atëherë, ta përmisojmë raportin me Allahun Gjellëshanu, ta përmisojmë sinceritetin e madhë me Allahun e madhruar. Shka kështë tjetër është që ta mësojmë sinceritetin. Nëse nuk e dim sinceritetin, atër nuk kemi në mundësi të jemi sinqert. Nëse nuk e dimi se shka është sinqert dhe shka nuk është sinqert. Nëse nuk e dimi, atër si kena mundësi me arrit një sinceritet, apo një vepër, apo një diçka, kur na parimisht nuk e dimi atë gjë. Dim të mirat shpërblimet që rrjedhën si rrjedhoj e sinceritetit dhe ndëshkimet që vinë si rrjedhoj e sinceritetit. Të kemi një kujdesje të madhën vetën tonë, kur dojmë të bëjmë dhe një vepër. Qofë me e vepër, ashtë me sinceritet në Allahun e madhruar, apo nuk është me sinceritet në Allahun e madhruar. Hasan al-Basri thëtë që nëse njeriu dënë tjep sadaka, apo dënë të ndimoj dikon dishka, thëtë të ndalet, para se të kryja dhe vepër. Thëtë ndalet dhe të kontrolloj vetën e vetë. A është për Allahun e madhruar kjo punë që po e bënë ajo? Nëse është për Allahun e madhruar, thëtë të vazhdoj me atë punë që është e bo. Nëse jo, thëtë lu kthehet ta luftoj veten e vet derisa ta arrij sinqeritetin e plot në Allahun e madhruar e pastaj
pastaj të vazhdoj me me atë vepër që ka filluar. Prej shkaqeve tjera të arritjes sinqeritetit është që secili prej neve nalet të të mendoj mirë, të largoj me një madhësinë që ka në veten e vet dhe lavdratën që ka për veten e vet. Nga se nuk kanë mundësi në zemrën e një personi më u bashku dy gjëra. Më u bashku sinqeritetin Allahun xhaleshanuhu dhe dëshira për lavdrim apo për ngritje në pozita që ai nuk i meriton. Nuk kanë mundësi më u bashku këto dy gjëra. Sa që Ibnul Kaimi, Allahu mëshiroft, thotë, nuk kanë mundësi më u bashkuë sinqeritetin në zemrën e personi dhe dashuria për të ngritë dikush e për të lavdruar apo për të lavdruar dikush dhe këtë kënaqet me ta, ashtu si që nuk kanë mundësi më u bashkuë ujë dhe zjarri. A kanë mundësi më bashkuë ujë dhe zjarri? Nuk kanë mundësi. Andaj edhe sinqeriteti në zemrën e një muslimani, zemrën e një personi, edhe dëshira dhe krenaria që ka apo lavdrata që dikush ta lavdërojë ata, nuk kanë mundësi më bashkuë në zemrën e një muslimani. Shkaqe tjera të arritjes sinqeritetit është shoqërimi me njerëz të mirë, me njerëz të sinqert. Nëse kjo është nga shkaqet që njeriu e afron sa më afër Allahut xhaleshanuhu dhe sa më afër sinqeritetit të Allahut të madhruar. Nëse i mësojmë dhe i praktikojmë shkaqet cilat na arrin në sinqeritetin Allahut të madhruar, atëherë duhet të mësojmë se çka përfitojmë nga sinqeriteti. Në mënyrë që të jemi më aktiv në arritjen e sinqeritetit. Nëse i dimi dobit apo të mira që përfitojnë nga sinqeriteti, pa dyshim se njëri duhet të jetë më aktiv, nga se e din që po përfiton diçka nga sinqeriteti, atëherë duhet të jetë më aktiv në realizimin apo në arritjen e sinqeritetit. E para që arritet prej sinqeritetit është se me sinqeritet njeriu robi e fiton xhenetin Allahut të madhruar. Me sinqeritet e fiton xhenetin Allahut të madhruar. Me sinqeritet njeriu e fiton ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit. Edhe kjo është një gjë shumë kryes, shumë e rëndësishme për muslimanin, që të arrijë ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith të cilën na transmeton në Buhariu thot: "As'adu nasi bi shifati yawm al-qiyamati man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi aw nafsihi." Fat ai i cili është më primar, ai i cili është më krenar, ai i cili e meriton më shumë të ndërmjetësimin tim në ditën e gjykimit, është ai person i cili e thot fjalën la ilaha illa Allah me sinceritet të madhë nga zemra ti apo nga shpirti i ti. Nëse dikushi e thot fjallën la ilaha illallah me sinceritet të madhë në Allah në madhruar nga zemra ti apo nga shpirti i ti, është shkaktare që ai ta fitoj ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam ditën e gjykimit. Gjithashtu prej të mirave që arrijet që rezultati sinceritetit në Allahun e madhruar është se Allah i madhruar bën që robi i cili është i sinqert me Allahun bën që njerëzit për rreth ti ta dojnë atë. Njerëzit tjenë sinqert me ta dhe ta dojnë atë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka thonë një hadith që jo vetëm i pasëri, jo vetëm i varfëri kanë mundësi që ta ndimojnë fejnë Allah të madhruar. Fejnë Allah të madhruar e ndimon edhe i varfëri. Mirë, po i cili ka, sinceritet në Allah në madhruar. Sinceritet e gjë e kryesore, është arma kryesore që muslimonit këtë rezultat në jetën e ti. Pa sinceritet, muslimonit mbetet diçka si pema pa fryte. Ka dobi prej pemës pa fryte përveç drënt e saj. Mujahidi ka thon inel abda idha aqbala ila Allah azza wa jall bi qalbihi aqbala Allah qulubul mu'minina ilayhi. Ka thon njeriu i cili afrohet me zemër dhe sinqeritet të madh tek Allahu i madhruar bën që zemrat e besimtarëve të afrohen dhe të krijojnë dashuri dhe simpati ndaj tij. Momentin që njeriu afrohet me vepra të mira me sinqeritetin e Allahut të madhruar, Allahu i madhruar bën
që zemrët e besimtarëve të kthehen me sinqeritet të madh tek ai dhe të afrohen tek ai, nga se kë është kthy me zemër dhe sinqeritet në Allahun, në Allahun e madhruar. Ndërsa Fudejli ibn Iyad ka thonë: "Men ahabba an yudhkar lam yudhkar wa man kariha an yudhkar yudhkar." Ka thonë kush don që kush ka dëshirë që emri i tij të përmendet, ai nuk ka më përmend. Dhe ai i cili urren që më lavdru dhe përmend emri i tij, emri i tij ka më përmend. Nga se i pari ka dash që të krenohet me emrin e tij, me pozitën e tij, edhe të përmendet emri i tij. Allahu xhalle shanuhu nuk ja mundson atij emri i tij të përmendet. Ndërsa ai i cili e ka urrejt dhe e ka rujt sinqeritetin Allahun e madhruar që mos përmendet emri i tij, bën që Allahu xhalle shanuhu ta përmend emrin e tij dhe muslimanët ta përmendin emrin e tij. Me sinqeritet të madh në Allahun e madhruar arrihet që çdo gjë që e fol, çdo vepër që e bën, të jetë vepër e pranuar tek Allahu i madhruar. Nga se është qelësi çdo vepre, qelësi pranimit i rezultatit çdo gjë është sinqeriteti. Njëri prej djetarëve të selefit i quajtur me emrin Hamdun el-Qassari ka thonë, e ka pyet. E kanë pyet këtë Hamdun el-Qassari, ka thonë: "Ma bale kalamu selef anfa min kalamina." Ka thonë, çka është puna që fjalët e selefëve të mëhershme, djetarët mëhershme që kanë qenë, ka thonë, po janë më të dobishme se fjalët e tona. Njëta fjala po i thojmë edhe na. Mirë po fjalët e tyne, kur i kanë thonë ata, kanë pas shumë efekt më të madh se na. Kanë pas shumë më ndikim më të madh se ta. Ju ka përgjesh ka thonë: "Li'annahum takallamu li'izz al-islam wa najat an-nufus wa ridha ar-rahman." Ka thonë ata kanë folë dhe kanë pas një qëllim që të ngritet Islami, shpëtojnë zemrat dhe tjetë i kënaqër Allah i madhruar. Kur kanë folë, kanë pas çdo qëllime. Ka thonë ndërsa: "Wa nahnu natakallamu li'izz an-nufus wa talab ad-dunya wa ridha al-khalq." Ka thonë ndërsa na tash po flasme që të ngritim vetët tona, që të fitojmë diçka prej kësaj dënjojes dhe që të kënaqim krijesën. Ky është dallimi. Si njëta fjalë po i thojmë edhe na. Mirë po, ata kanë dashur që dini Allahut, fe Allahut të xhelleshanu të jetë lart, kanë dashur që Allahu të kënaqet me ta, ndërsa ne i duam të kundërta. Njeriu pasi që ta mëson sinqeritetin dhe ti mëson dobit që arrin prej sinqeritetit, mund nalet dhe ja bën një provim vetes vet. Ta shoh vetën e vet se a është në rrjedhoja e sinqeritetit apo nuk është në rrjedhoja e sinqeritetit. A thua ka sinqeritet me Allahun e madhruar apo nuk ka sinqeritet me Allahun e madhruar? Prej shenjave të njerëzve të sinqertë, cilët me të vërtet janë të pastër në sinqeritetin e tyre me Allahun e madhruar, është se në çdo vepër të tyre ata presin shpërblim prej Allahut të madhruar. Qëllimi i çdo vepre që ata krijnë është shpërblimi tek Allahu i madhruar. Nuk presin shpërblim prej tjerëve. Nuk presin shpërblim prej njerëzve, nuk presin shpërblim prej ndonjë krijese apo të marrin ndonjë medalje. Jo, qëllimi i tyre është që atë vepër që e bëjnë për hir të Allahut të madhruar, që Allahu i madhruar të jetë i kënaqur me ta. Gjithashtu, prej shenjave të veprave të sinqerta apo personat të cilët e kryjnë një vepër me sinqeritet të madh është që ata veprat i bëjnë mirë të fshehtë. Nuk bëjnë vepra në mënyrë publike. Që një vepër që e bëjnë në mënyrë publike i hup ai efekti i vet që ka. I hup ai efekti i vet që ka. Edhe pse ka vepra të cilat në disa raste lejohen të bëhen edhe në mënyrë publike, në mënyrë që të nxjesin të tjerë në kryerjen e veprave të tilla. Mirë po, zakonisht këto vepra ndalin sy e fesi pasaj. Të regohet për Ibn Mubarekon, i cili edhe pse ka qenë djetar, ka qenë edhe mujahid i madhë. Të regohet për ta që kur ka shku në luft në gjihad, në gjdoher e ka marë e ka mbëllu ftyrën e ti.
që mos ta shohë njerëzit që është bo xhihad. Jo për diçka tjetër, mirë për karuj sinceritetin e madh me Allahun e madhruar. E kam bëllu fëtyrën e vetë që të arunë sinceritetin me Allahun e madhruar. Kemi rastet shumë të nga selefet se derisa ata e kanë kry një vepër dhe dikush tjetër e ka pa që e kanë kry atë vepër, ata e ndalë më pesë e vepër. Nga se e kuptu njerëzit që qenë ka i sinqert e ndalë më pesë e vepër. Nuk e kanë kry më atë vepër. E kjo të regon për sinceritetin e madhë që kanë pasë me Allahun e madhruar. Qështje tjera cire duhet kemi kujdes është syofashësia. Nga se syofashësia është gjëja e cila e shkatron sinceritetin, e qëtë poshtë, e hudhë poshtë, sikur ajo vepër mos kishte ekzistu fare. Njeri ju i cili ka sinceritet në Allahun e madhruar, duhet ketë kujdes nga syofashësia. Gjithashtu duhet ketë kujdes nga pëlqimi i vetës së tij. Ketë kujdes nga pëlqimi i vetës së tij. E kanë pyetur Aishën radhiyallahu anhu, "Meta yakun ar-rajul masiyan?" Ka thonë, kur njeriu ka lënë në atë kategorinë e njerëzve të këqij. Aishën radhiyallahu anha e kanë pyetur, ka thonë, kur njeriu ka lënë në kategorinë e njerëzve të këqij. Aisha radiallahu anhu përgjigj dhe ka thonë, atëherë kur njeriu të mendon se është i mirë, atëherë ka kaluar në atë kategorinë e njerëzve të këqij. Kur mendon se është i mirë. Do më thonë, nuk ka bo diçka të keqe, mirë, po momentin që ka mendu që është i mirë, atëherë ka kaluar në kategorinë e njerëzve të këqij. Shpeshherë shohme që apo bim pozitat këqia që nuk dim se çfarë të bëjmë. Atë të veprojmë një vepër apo të tërhiqemi. Nga se frika është e madhe që ajo vepër pastaj të kalon në syofashësi apo të mbetet me sinqeritet në Allahun e madhruar. Duhet këtë kujdes se cilej prej neve që një vepër që ka fillu për Allahun e madhruar të mbëraj atë vepër. Mirë po të ketë kujdes të madhë dhe të luftoj vetën e vetë në çështjen e sinceritetit. Mos ndalet prej asaj veprës që ka fillu për Allahun e madhruar. Mirë po ndalet dhe të luftoj vetën e vetë në sinceritetin e ti me atë vepër për Allahun e madhruar. Kjo është gjë e kryesore. Mos bëhet shkaktar që dikush don me ndihmue në forma të ndryshme dinin e Allahut të madhruar dhe pas një kohe vinë dyshimet se gjaja atë vepër është e bërë për hir të filanit apo për hir të filanit. Mos të ndalej atë vepër, ta vazhdoj, mirë po të mundohet ta pastroj dhe ta luftoj sinqeritetin e vet që ka me Allahun e madhruar. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, "Ra'ayt ar-rajula ya'malu 'amalan min al-khayr wa yahmiduhu an-nas 'alayhi." Qala tilka 'ajalat al-bushra al-mu'min. Ka thonë pejgamberi dhe islam, ka thonë, a rëajt e rëgjul ja'mal amale minë në kajri wa jahmeduhu, nasu alehi. Ka thonë, për shofme që një njeri po bom pun të mira dhe njerëzit për lavdrojnë dhe për folin fjallë të mira për ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka përgjigjë dhe ka thonë, tilka ajd al-bushra al-mu'min. Ka thonë, kjo është një sihareq i mirë për besimtarën. Një sihareq që i ka parapri, që i ka orë shumë shpejt besimtarët. Kjo nuk guxon që neve na bëjt pesimist në kryen e një vepër që është nisë për Allahun dhe ko pas kohë dalin dyshimet se ajo vepër është për Allahun e madhruar apo nuk është për Allahun e madhruar. Gjithashtu nuk është prej syofashisht nëse ngritme në kryrën e një vepre atër kur jemi në mesin e njerëzve të mirë. Nuk është syofashi kjo nëse ne takohemi me disa njerëz cilët e falin namazin e natës dhe ne ngritme dhe falim namaz natës. Kjo nuk është syofashi. Nga se shëqërimi me njerëz të mirë
bën që njeriu të ngritet imani i tij dhe ta forcojë lidhjen me Allahun e madhruar. Për atë edhe është prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që njeriu të zgjedh shokun më të mirë të jetës, në mënyrë që e këshillon për punë të hajrit dhe ndihmon në atë që Allahu xhallashanhu është i kënaqur me ta. Lusim Allahun e madhruar në ajë sinqeritet në vepra, gjithve. Në bën veprat tona të jenë vetëm për Allahun e madhruar dhe si pasionet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe lutja jonë e fundit është falënderimi të kanë Zotit të botrave. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين.